është fjala për asociacionin e komunave serbe. Dhe unë them se është dashur të ketë një kujdes i veçantë në këtë drejtim. Provizionet e Tisarit janë të përzitshme, ato në fakt edhe janë konkrete dhe sa i përket çështjes asociacionit komunave, pra në këtë rast me shumicë serbe, nuk parasheh asnjë diçka më tepër sa parasheh edhe për komunat që janë të shumicës shqiptare. Në fakt janë edhe njëra dhe tjetra të një karakteri thjesht më shumë konsultativ dhe të çështjeve teknike dhe asesi të lëshohen rrafshe të veçanta të ushtrimit të kompetencave edhe ekzekutive edhe kompetencave të tjera çfarë synohet të bëhen. Prandaj unë them se delegacioni i Kosovës ka marrë një përgjigje nga gjykata kushtetuese, pavarësisht faktit se ajo përgjigje në një farë mënyrë gati është edhe politike, nuk ka shkuar krejt drejt për drejt për të thënë se është thyer kushtetuta dhe unë mendoj se është thyer, sepse vetë fjalia paralele që thekson se nuk janë përputhje me kushtetutën e Kosovës, në fakt do të thotë se është jashtë kësaj. Dhe këta duhet të kenë kujdes në proceset e marteshme se ka do të lëvizin. Unë them se është vërtet një dokument bazik i cili ka një natyrë jashtëzakonisht të çndrueshme, do të thoja, dhe të akseptueshme me gjithë provizionet që ka, dhe për këtë arsye duhet me pas kujdes të mos lëvizet në mënyrën si ka tendenca që të ka përcjell për të tij. Ka pas, si thash më herët, sigurisht dispozita që kanë qenë vështira, sidomos ajo që ka të bëjë me 2/3 e prezencës së komuniteteve pakicë dhe natyrisht në marrjen e vendimeve që janë me interes veçantë nacional, pra edhe për to, çështjet që kanë të bëjnë me vendet e rezervuara në parlament, pavarësisht rezultatin zgjedhor në proceset elektorale që mund të kenë, dhe një kujdes i veçantë që është parapar në atë kohë për ndërtimin e një strukture të decentralizuar të pushtetit, por mbështetur paralelisht edhe mbi kartën evropiane, mbi qeverisjen lokale. Këto çështje apo këto tema kanë qenë vërtet të debatuara shpesh edhe me reagime të shumta, por që ne kemi arritur që në një farë mënyrë dhe mënyrë them drejt për drejt të bindim qytetarët e vendit se duhet të pagojmë këtë çmim. Ne kemi probleme sot e kësaj dite. Janë paraparta zam edhe me çësje të tjera politike, zhdukja strukturave paralele në veri dhe sot e kësaj dite ato kanë një prezencë në një tip tjetër me pjesën e veprimeve jo të normale apo të mbajtjes peng të jetës përgjithshme. Plas edhe qytetarëve të serb në ato pjesë të Kosovës apo në pjesën veriore, sepse funit deshëm apo s'deshëm, ajo pjesë e qytetarëve ka nevojë që të kthehet realitetit. Dhe ka nevojë që po ashtu të jetë një thyrësnie përbashkë ndërkombëtare, posaçërisht flasë e Bashkimit Evropian, sepse është në këtë kornizë ndërtuar, por natyrisht them edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të bëhet presion edhe në Beogradin. Beogradi ndërton iluzionet të vazhdueshme tek qytetarët serb që nuk i lejon apo i marrën peng të vazhdueshëm të mos i kthehen jetës normale dhe institucionale të vendit.